E njohu kur ishte vetëm 13 vjeç. Baba Gjyshi i propozon për martesë dashurinë e jetës. Dëshira e Baba Gjyshit për Krishtlindje është për të bërë realitet. Baba Gjyshi nga qyteti St. George, Utah, i ka propozuar për martesë gruas të cilin e kishte njohur kur ishte 13 vjeç. Dhe pa dyshim përgjigjja e saj ishte po. Momenti i propozimit për martesë u kap nga fotografia Alicia Hens, që po punonte për një fest krishtlindjesh. Troy Todd shihet i veshur në kostumin e Baba Gjyshit, duke i ulur në gjunjë dashurisë së fëmijërisë, ndërsa Carrie Lewken mbulon fytyrën me duart e emocionuar nga propozimi për martesë.